ata është ma vështirë atje. Fëmija, O veni nuk bëhet gjumë si gjumë. djemë dhe vinë, po shemë vinë, 3-4 herës, po gjeneratër për kalojnë. E fëmijëve, nëse situata nuk rregullohet këtu, kanë me pas problem. Po çdo sembër mungon atje për këtu biesh, për këtë ujë, për natyrë, për ta afërmit, për familje. Këtu është ojri më i mirë. Se merr ma shlirë merr ai këtu. Në Zvicër ka njerëz të vorfur, si në Kosovë. Që një del mujt, edhe atje ka, plot njerëz. Edhe këtu ka edhe njerëz të pasur. Mirë po me punë i arrit çdo sen. Unë kisha lut rinien mos me lshu mundësisht. Po në anën tjetër 20 vjet pas lufte, rrugat e vogla, ndryshime, ka ndryshime të mëdha, po sa do kudo jashtë. Po mendoj këtë me shku se po kujtojnë jetë më të mirë, po i bin pishmar ata vetë kanë me pravu, janë kushtet më të rënda atje. Atje nuk ka me dalë me pi kafe kur duhet su këtu, atje ki me punu 10 orë, 12 orë, ku të vje funi mujt, qatë rrugë që ta mersh, ti merr 80% rrugës, ti jesin shumë pak. Atje që nuk punon burë e grue, që një djela s'pushim më orë në Kosovë. Ti Elhame, çfarë thirrje ja u kishe bo këtë trive që po dojmë me marrë rrugën e Jo Gurbet? tham, djemve trije, krejt treja, nuk dëhet në vend tanë, qatë në reqë vendin tanë, ju të ujnë. Për shka mjë punu halë këtë zvicranve, më gërbof të kanë vend të ujnë. Qatë rrugës të ki, qatë këta ma në ki, amen. Jemi në Vërmic, këtu afër kufirit mes Kosovës dhe Shqipërisë, ku pata nderin të takoj Qazim dhe Elhame Shala, çift nga Lipjani, të cilët tash e 40 vite jetojnë në Friburg të Zvicrës. Faleminderit shumë që pranut me bisedu pak. Faleminderit. Përshëndetje, faleminderit dhe jush. Çish kalut rrugës që keni ardhur? Mirë, kemi ardhur me anije, me traget nga Ancona deri në Durrës. Nena kemi kalu mirë, koha mirë, pak shi, po mirë koha. Zvicër jetoni, a? Jetojmë në Zvicër, ka 40 vjet që jetojmë në Zvicër. Në cilin vit ke shku për herë të parë? Në vitet e 85 dikon kam emigru. Kam punu në arsim për para, tani në bazë të kushtëve të jetesës të në Kosovë. Jam detyruar ta marr rrugën e Mergimit. Kam shku atje, Çfarë shtyte ty me? Qysh vendose me shku? Po vendosa për 3 muaj një herë, pas shkoj vetë 3 muaj të kësyri që shkon puna. Sa vjet i ke pas? Ka pas 20 diçka vjet në atë kohë. Po tani gjeta edhe punë atje, po punë të vështira atje. Vitet e 85-86 atje kemi punu në bujqësi. Se na u imponoj kemi punu në bujqësi një kontratë më joshe për me ardhë në vizën B, si kishe dhe të morë edhe familjen. Po tani në bazë situatës koha shkoj ke edhe lufta në Kosovë, së në mora familjen, i ka morë mas luftës. Dhe të tani mas luftës, Që atëri kom po martu kur ke shku, a? i martu në kam qenë. A i martu? I martu në kam qenë prej vitit 83 jam martu. Mas sa vjet e ta me marrë nusën atje? Vallai gati 20 vjet. Elhame, që i kalove këto 20 vjetë pa burin kur shkoj këtu jashtë atje? Qa me bon, o dëf ke me shku kushtet kënë të asita, se këta o mershin me furat qireqit, o mershin punë të shtira, shkylla ju, sa në ju, dëft me shku. A u mërzit që ti këto që t'la vetë kë me punë, Po mërzit që se mas pore e më ka numë, se vitë se jam pasard, që atë fillimin të misë kom pas kur gjëja, po valla, shtira kanë që atë fillimin. Kur të thak kë që e ku marrë vendim, po shkoj jashtë, qysh a mujtë e mi thonë që mos shko ashtë? Ja, kur gjë si thash, heq, atë shko, që me bo, o dëfke? Sa fëmi i patet i në atë ko? Atëherë s'kum pas të mi heq nuse, A, do me thonë që të se veca marrë kjo nuse, nuse. nuse e rej, ja. Atëherë ke shty që tu dash me lanë shpis, ja u ky shpinën babës. Po normal si ishte vështirë, se por ishin kushtet e sisoj. Unë shkova me atë mendimin që do të kthehena shumë shpejt, mirë po situata ishte shumë e kesume, edhe kesoj çdo ditë në Kosovë. Atje ishmi pak më ndryshe Zvicër, normal si edhe rrugat kanë qenë më të mira janë atje. Edhe koha ka lënë. Kur shkove atje për herë të parë, a patet e naj i afërm ku me shku, a vesh ke shku edhe je gjinë vesh? Jo, kam pas kushanet të Kleskës, se na i vim nga fshati Kleskë, kam pas kushanet të Kleskës, ata më kanë marrë atje, kam shku me ta dhe kam gjetë punë tani ndërkohë. Me gjuhë qysh je gjinë? Me gjuhën atë kohë s'kemi ditë gjuhë, po qashtu jemi ballafaqu me tolli probleme.
jemi kon të obliguar deshte me bën diçka, me punu, për ndryshe nuk të marrin atë punë. Çat ka ardhur zër mas shumë ti? Pas zër ma shumë të ish familja. Familja ish zër, kushtet janë ndryshe, veni huj, tjetër gjuhë, tjetër mentalitet, tjetër natyrë, çdo sa është ndryshe. Në atë kohë kur ke shkuti në Zvicër, Kosova thuj se ka qenë e pandërtuar fare. Po. Kur shkove atje pe infrastruktura, njerëzit, veshja ndryshe, ç'është do ke po shkove? Po që Zvicra është një shtet që s'ka pas luftë kur, është ka dallim Kosova me Zvicër. Mirë po, edhe këtu është mirë. Edhe këtu në Kosovë është mirë, sidomos pas luftës, jemi të lirë. Shkojmë në Tiranë, Prishtinë, në autoban, si në atë kohë të luftës, mi pason dikujna ankon e pa imagjinueshme. Zvicra është Zvicër, kuptohet. Po, nëse punojmë këtu në Kosovë, nëse bëhemi bashkë, nëse nuk e dojmë njëri tjetrin, edhe këtu mund me bëjmë Zvicër shumë shpejt, po çfarë farë natyre, farë gjelbrimi, farë ambienti, po na mu më mërmenja si e dojmë ma shumë punën ku të na dikoni huji, se sa i yti. Do të në të mendimi si na me kom të bashkum, me kom një gjuhë, e kem një rrugë, një qëndrim, një qëllim, ja dalmi. Po tash Që shërë puna që me marrë ilhamën atje? poi mas luftës kemi pas kam ndru punën, kam pas rrugën më të mirë, i kam pas letrat e rregulluara, banesën, se i kam unë 4 djemë një vajzë, edhe në bazë të rrugës tani i pata marr, tash janë rrit, fëmija, i kam 4 djemë një vajzë, tonë janë të martuar, tonë janë kanë fëmijë, kanë shtëpia të veta atje në Zvicër, po dikush ku ti thush kam shtëpi në Zvicër, thot ka miliarder. Nuk është ashtu. Nuk është ashtu se atje banka drejtë në çdo sen. Atje nuk je pronari i shtëpisë ti. Je pronar 20%, se pagun 3 muaj suspendojnë në çdo sen. Ilhame ti për herë të parë kur shkove në Zvicër, i bjen mas 20 vjetë, i bjen më një herë mas lufte. Për kanë u mërzite mas forti që e le këto? Vallaj, kom pas namën e babën, familjen, e krejt i mërzit, veç veni e huj si shi mira, mas zemën, mas 20 vjeqe, kur heqi, preferoj krive, e krejt dhe kur në vend huj, s'du me poka. Ka zëmë ti kur shkove, kur i le, ja ktheve shpinë në Kosovës edhe shkove atje? Shtirish. Qysh e gjete shokën atje? Shtirish. Jo kjo orë në ka marrë. Po dhe ju ka marrë, ju ka qu në shpinë, ku kanë të jetu Po, kë? qëtë. Një banes në qoj. Qëtë. Mos mu ka duk mirë. A më ishe me dole, a dishe gjuhën? Po, gjuhën jo. Ja. A ke mujt me mësu heq? Po, ka pak. Ka pak sa më marrë vesh. Ka zëmë kur shkove atje për herë të parë, a delshe me shku në për Po. shitore, Po, marketa, po, jem dalë, kom pas shuqe. A i kom bane pas jem shoqet dalë. masi që Po, shkova? e bona shuqet, o zati ta me tu, dilësha në përshityre, dilësha këta po nëjshin, unë dilësha gjithë ka në shpi, kur s'kom nejtë të më ju. E këj për gjumë ka pas lutë, për kom pas djollë në vëgël, gëzim me ka emnin, 4 vjetë që ka pas, kush me ma këqyrë. O dëfë në të të rumës me hinë punën në kërë, dhe ke shkëm që gjumë, djollë, të minë s'kisha kuj me ala. 5 fëmijë, kuj me ala. A janë shkollu fëmija atje? Po. Sa jam kom me mo dhe fëmijëve se kom pas unë në luftëm. Luftëm atje ka vetë burë, vetë gru, me 5 fëmijë. Jem tot për ma mysin një fëmijë, për ma mysin të kom pas djollin 6 muaj 7 që të gëzimin e vogël. E kom pas lëlak. A pa mysin shkitha ato. Kur shkove atje? Fëmija në shkollë, auto Po. që po të asimilohen fëmija, nuk po të vinë ma tani në Kosovë. Vesh i lutëm fëmijëve kanë marru shpive që këto kanë me njësa pet nuk du në vend të ujtë, kanë me pojit. Bac po të shët emocionum, pse? Pse të po të mushën sytë me lëtë? Jeta është ma vështirë atje. Fëmija, O veni nuk bëhet gjumë si gjumë. djemë dhe vinë, po shemë vinë, 3-4 herës, po gjeneratët po kalojnë. E fëmijëve, nëse situata nuk rregullohet këtu, kanë me pas problem. Se veni huj, po asimilohen, ata kanë pasur as Zvicran, gjithë. Do thotë, nëse këtu të na nuk rregullohet situata, me pas pak kushtet më të mira,
shëndetësia, pak rrogat. Në Zvicër, është e vërtet të dikush ka porë shumë. Edhe këtu ka në Kosovë porë shumë. Po në Zvicër ti e 5.000 franga, ti merë 4.000. Ti merë 4.000, si kime bagu që kemi sëdësor, janë çdo sen është. Dhe thonë brenga jote ma e madhe, ka që nipat e mesat e tu. Krejt bre kanë me shku, pasha besën. S'dojnë mu këtë pak. Kush e ka pija të uj, Jo, të minja kanë qef. kanë që, po kushti s'ka këtu. Këtu me ardhë, me investu ose me hime në punë dikon, me 300 euro, 400 euro, eventualisht 500 euro. Qka ja del këtu me 500 euro, çmimet janë, me krahasu, përpara theshmi në Gjermani, tash që kanë kalu edhe Zvicrën gati. Me çmime janë tepër të shtrenjta. Shëndetësia është e mirë, kem mjek mirë, kem profesionalista, po kushtet nuk të mbulojnë, nuk e mbulojnë tornurat gjatë muajit, nuk e mbulojnë. So keni nejt në Zvicër atje, që 40 vjetë, çka ju ka mungu mas shumë të vendit ju i Kosovës? Po që të samë për mungan atje, për këtu bjesh, për këtë ujë, për natyrë, për të afërmit, për familje. Këtu është ojri ma i mirë, se merë ma shlirë merë ajo këtu. Atje ki stresin që është mëngjes në 6 ora, a jes mut, as jes mut, që intereso, ki me shku në punë, a ke hangër buk, as ke hangër buk, ki me punu. Që që, edhe këtu në Kosovë, edhe në Zvicër ka njerëz të vorfur, si në Kosovë. Që një del mujt, edhe atje ka, plot njerëz. Edhe këtu ka edhe njerëz të posur. Mirë po me punë i arrit çdo sen. Unë kisha lut rinien mos më lëshu mundësisht. Po në anën tjetër 20 vjet pas lufte, rrugat e vogla, ndryshime, ka ndryshime të mëdha, po sa do kudo ju jashtë. Po mendoj krejt me shku se po kujtojnë jetë më të mirë, po i bin pishmar ata vetë kanë me pravu, janë kushtet më të rënda atje. Atje nuk ka me dalë me pi kafe kur duhet su këtu, atje ki me punu 10 orë, 12 orë, ku të vje funi mujt, qatë rrugë që ta mersh, ti merë 80% rrugës, ti jesin shumë pak. Atje që nuk punon burë e grue, që një djela s'pushim më orë në Kosovë. Ti Elhame, çfarë thirrje ja u kishe bo këtë trive që po dojmë me marrë rrugën e Jo Gurbetit? thamë, djemve trije, krejt treja, nuk dëhet në vend tanë, qatë në reqë vendin tanë, ju të ujnë. Për shka mjë punu halë këtë zvicranve, më gërbof të konë vend të ujnë. Qatë rrugës të ki, qatë këta ma në ki, amen. Qëtë minja e djemve më kanë shupi shkullë, dyna marë dhe gjyse. Mas juve dhe ata, Po, Lela, krejt të. Mas nejve, mas gjyse, kanë qef shumë marë, minja me ati lojnë. Kanë atje shpije, pisine, krejt, po videova, beni vetin krejt. pas periudhës pensionimet, keni vendosur që tash e tutje me nejt Kosova. Ja, pak Kosovë, pak atje sa atje kena krejt. Është një djole kam të sigurinë për me. Atje kena edhe 3, e këna mërzitën për të minë. A jam të qika e djolit Lila du shumë, se të ham non kam ham madhë. Dhe jeni shumë të lidhën me nipat e me Po, Mekën, po, pa tjetër. Me pas mujt me ndryshu ju diçka, me konë ndonën e juj me ndryshu diçka në Kosovë. Çka kishin ndryshu edhe nëse ish rregullu qaj problem, a ishi kty për krejt me jetu në Kosovë? Që që, Po është me një, që i kemë se po. Bash me fëmije, me nipa, me mesa, unë kisha ndryshu këtu, Po me pas një puna. ligji është, po nuk funksionon. Nëse ligji funksionon, nuk funksionon kur gjan. Unë kisha preferu këtu rrugat me rritë. Në 1.000 euro mos më pos rrugë edhe ai pastrusi. Por në qëtu 1.000 euro rrugë me sigurim shëndetësor 100 euro. 100 euro është një social atje i thujmë na në Zvicrë shumar, si ki drejt punës, nëse shefi qëtë për punë, ki drejt 80% rrugës e merë për 2 vjetë. Me anole, aty 100 euro të atim komunal, atje i thujmë na 100 euro të atim federal, Zvicrë, edhe ku të merë i merë, i jesin 400-500 euro. Edhe po ai thotë kam 1.000 euro rrugën. Su këna në Zvicrë thojmë kem 5.000, po të rekom rëzët po so bat jesin fund mujtë. Krejt sigurim. As 5-600 euro. Në Zvicrë me punu vetë një person në familje, me pas 2 fëmijë 3, me ja dal 0-0 në fund mujtë, i knasur është. Këtu pak me punu, pak ma tepër të rritë, pak ma tepër me kushtu kujdes bujqësijës, natyrës,
Gjithas anit, ka jeta është shumë e mirë në Kosovë, Kosova është e vogël, mujna me bos visër shumë shpejt, po qështu, qështja ka nisë, 20 pas luftës, vallai jo, përbes, vjen e qeveri, bjen tjetra, i punësën antarët e partijës dhe vetë, këta tjerë shkojnë, Sa jeni të kënaqur ju me qeverinë aktuale? Shqo, qeveria aktuale la kemi prit pak ma shumë. Unë për veti se kam për qefi, as se kam votu. Mirë po, kam qenë 50% si do t'ja rrin diçka ma tepër se tjerë. Kem po shpresë se sot është në pyetje, nuk është interesant në cilën parti është. Është interesant me gjithë një person që po në për shtet, po në për rini, për popull. Po edhe ky është, kemi shpresu që është ma mirë, po mësa po shifet edhe ky ka me të shtu si tjerë. Edhe një çështje të fundit. 2 vitet e kalume sa do me thonë fillimet e pushtetit të Albinit i pasiru mërgjimtar prej pagesës të sigurimit në kufi këto. Nashta e tini, ju ka ra. Po. Këtë vit keni me pagu prapë. Qysh e komenton këtë? Po shabesën, Këtë vendim? unë kom pagu gjithë, sa herë marrë kom pagu, po kë vendimi është vetëm për vota të mërgjimtarëve, si do t'ja u lehtësojmë disa gjëra edhe prapë vinë ato vendimet e tjera. Po, apo shihet, nëse i ka hik një vetë, vitin tjetër e paguën, që atë është qëllimi.